në studion e improvizuar jashtë. Të nderuar televizikues, ne nuk do të ndalemi të flasim për artin, për kulturën. Nga dy aktorë tek shkrues, kthehem në studio me aktor tashmë të mirë njohur, personazhet tuaja shumë të dashura, figura të njohura të ekranit, janë Fatmir Spahiu dhe Donat Qosja. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në studio. Mirëmëngjes. Do të flasim për projektin më të ri në RTK që nisonte, e që është zyrja për gjithçka. Apo, gjem mirë se erdhët në studio. Mirë se erdhët, para se të fillojmë, desha me përshëndet Arben Bajraktarin, aktorin e mirë njohur. Se e pash një intervistë dhe me i uru sukses në shfaqje. Faleminderit shumë. Në emër të ti, sigurisht. Po. Nisë sonë të zyrja për gjithçka, atje ja me fjallë. Po, po, pa tjetër, së është ma i vogël. Ma i vogël, pak. Jo, ti e ma i vogël. Me trupë të mëndë. Donat. Se s'po të thamë na im shaci. Po. Sepse këtu të njojim gjithë, po drejtohem me emër, sepse tash ke një rol tjetër në RTK që prej sonë të etutje do të njojim me qëfar emri. Miri. Faktikisht e keni prek një qështje të serialit, pikrisht emrin e personajit, sepse e thrasin Miri, mirë po nuk e dim kur se qëfar emri e ka. A Fatmir, a... Po, a Sajmir, a Ermir. A Tahir, a... Kështë e di qëfar? Kështë që... Kjo është edhe Bamir, Bumir, është një qështje që do të vazhdoj me trajtimin e emrit personajit. Po kërësori ati e Miri, je i mirë apo... Edhe jam i mirë, po. Edhe jam i mirë si personaj, po. Që është nështa e kundërta e personajët ose partnerit tjetër Gjavitit që është me mu, që është Ilir Prapashtica. Ne dy jemi nën punë të zyres për gjithshka që kryim punë gjithfar punësh. Gjithfar punësh. Po, punë për gjithshka. Kjo është për këta dy personaj, nështa në vazhdim zbudim se. Fatmir. Fatmir, Miri. Miri. Një zyrja për gjithçka, roli yt është furtar. O kollabuk e gjithmonë. Nisë si furtar, nisë si furtar e pritet që me pasë dhe personajë i zhvillimet ndryshme. Unë këtë ditë e para nuk do t'jem bashkë në gjitho epizod, por në të ardhmen besoj që ma shpesh, besoj që skenaristin këtë rast të Astrid Kabashi do t'jetë pak konsiderat për mund si aktor. Po, ajo është më rolim, kjo është një projekt i cili, a mu i me folë tash për projektin pak, se jo veç për rolim. Kjo është një projekt i cili po filon sëd, termini i ti është gjdo dit mas lajmeve. Kjo vlenë theksohë që është një serial ditor, i, si me thonë, metrajit të gjatësisë një etyda apo skeqit, dikon deri në 10 minuta gjdo dit, dhe gjatë vikendit do të ketë për mledhjën e vetë, dhe shikuesit do të kemë mundësi deri tek për mledhja, me pas gjdo dit nga një intro nga pak, edhe për vikend me pa komplet për mledhja. Seriali ko me trajtu probleme ditore të qytetarve të Kosovës, problematika të natyrshme, të përditshme, po trajtu me mënyrë humoristike prej nesh. Zyrja për gjithçka. Sigurisht i keni gjiruar tashmë dhe epizodet e para. Cilat janë të... Nesë, nuk po du me hy shumë detaje, sepse ju mbetet publikut me pa sonte, edhe ditë dhe në vazhdim, po diqka, sigurisht dhe në thani sot në këtë mëngjes. Po, e tha dhe Fatmir, janë temat që i përkasin aktualitetit, klientët ta njën gjithfar klientë, do me thonë, na pranojmë gjithfar pune. Qfar e dhe që është ajo? Nështë edhe me botur shi. O, sidomos në këtë vjeshtë, po, në këtë kuës, janë aktuali. Kështu që janë tema aktuali që i përkasin realitetit tonë, edhe po besoj që njerëzit kanë me paqen në rrim aktual me temat cëllat i trajtojmë. Normal në atë mënyrën tonë, sa ma humoristike që mujmë. Miri edhe Gjaviti janë në punës një zyre, e tila është për gjithë shka. Si e shihni ju? A vinë këta me ble bukte të ju, a qysh është puna? Po gjithëse si vinë... A hajnë zyre bukë? Edhe në zyre ju sjellim nga një ndë një burek. A burek. Apo kështu një kifle, apo kështu... Dhe në zyre vlenë theksot që përveç këtyre dyve është edhe karakteri i Elit, që është një loj sekretareshe gjithanshme, po, lujtum prej një aktorës e rej, Lyra Qocit,
Po përveç neve që i përmendëm, vlen theksohet që aktor tjetër është edhe Fatos Kryziu, edhe një aktor i ri cili luan për herë të parë në ndonjë serial, kështu atë madhë kisha me qytë, gojë Artëqiku. Skenarin e përmendëm, po e përmendëm. Regjisori është Arzana Kraja, po kjo është paka shumë një farë kasti. Shumë mirë. Ideja për zyre për gjithë shka, sepse ka shumë tema, por duke se e keni rokë në fokus, pikrisht, zyre për gjithë shka, ajo shka na duhet, në fakt. Realisht, kjo si projekt diskutohet më tiko, po se fund mi karë si ide që kjo tjetë zyreja për gjithë shka. Do me thonë, një skenar, apo një ide, kur dëgjohet, kur diskutohet, ka një jetë gjatë deri te finalizimi, deri te golli, si me thonë, edhe kjo pashtu e ka pas një jetë të tilë të gjatë, dhe tash kemi mri të zyreja për gjithë shka, sepse këti veni edhe këti populli duhet një zyre për gjithë shka, e cila i trajton problemet e shumë ta. Kryesisht, gjithë ambienti është zyra. Rrëth e mrrëth zyrës organizohet, apo ka momente kur dilni edhe jashtë? Jo, kryesisht e kemi vendosë serialin të dyonë, do me thonë ka interjer, ndoshta pak ma pak në përqindje me që 30%, edhe detyrat që këta i kryjnë gjithmonë janë jashtë, do me thonë kryesisht kemi të bëjmë me eksterjere, me situatat ndryshme, sepse zyrja nështë në kufizanë dhe ma shumë situata, kështu që kemi dalë jashtë që të i trajtojmë këto problemet në situatat ndryshme. Qartë, një ekip profesionishtës, duke njësur nga kasta e aktorëve, regjisorit, gjithashtu edhe skenaristët, janë një grupë që tashmë e kanë punë të përdiqme këtë punë, që e njohin mirë, e kanë trajtuar mirë brumin situashtë, edhe nëse, na jemë prezent në këtë farë me qujtë skenën apo tregun tonë të vogël të serialeve, kinematografisë, teatrit, prezent, qyshmatë, do me thonë, unë që nga pas lufta dëna atje dhe ma heret, edhe na këtu e kemë punë, do me thonë, punë të përditshme, cilën e dojmë, e bojmë me shumë dashuri, edhe qëlimi edhe synimi jo në parsorë është që publiku, audienca, me qenë e knaqur me ato që ka e bojmë na. E edhe diçka dashta me shtu lidhur me motivin se pse kjo do tjetë një serial ditor, është fakti që sidomos jashtë Kosovës, shpesher e kemi dëgju argumentin apo kërkesen e bashkat dhe tarve tonë, dhe me pëse s'jeni për dit, pëse s'po në bëni diçka për dit. Edhe kjo është njëni prej argumenteve kryesore, sepse ne kem fillu, kem vendos me fillu gjdo dhe, do me thonë është i punë, Qosja e shtirë, Qosja e madhe, po kjo është njëni prej argumenteve, si me thonë, fuqishme për neve, që jemë për ditë. Kam një pytje për të dy, realisht. Për neve, për treve. Qysh ju bënë me undi, si ju bënë të ndjeheni fakti që ju i bëni njerëzit për qeshur? Që i argëtoni, i dispononi, u aktheni optimizmin? Në jë thonë drejtë nëshë po është, falendirë, gjithë, shumë i kujdesë. Falendirë. Të dëtë ju. Është një ndjenë shumë e mirë, sepse kërë shëhë njerëzit që kalojnë kohë me atët që ka na punojmë, edhe ju pëlqenë ajo punë, edhe ju pëlqenë humori, edhe ne në pëlqenë kjo pritje e tyre. Kështu që në bëndë ndjemi jashtë zakonisht mirë, edhe në bëndë të punojmë edhe më shumë në këtë aspekt. Po, neve të treve. Po, kështu, për neve është shumë me rëndësi edhe shumë e këndshme nëse kemi arrit me bo dikon me qesh, ose të pak të ne kemi bo me busqesh, se janë konat fështira edhe busqesh ja është mjaft e kushtushme edhe. Po, ajo që neve na i mundëson këtë gjë, është definitivisht Radio Televizioni Kosovës, i cili për projekte tona dhe ide tona në vazhdimësi ka pas dyrë të hapora. Po ashtu, për neve ka rëndësi që njerëzit mujnë me nashiku në një farë mënyre papages, sepse Radio Televizionin Kosovës shikohet të një peron mi ashti televizorit në brapa e në zemë. Kjo është shumë... është do të pak me drëllu peron. Po, ose në antene i kabel, edhe një, po besoj me në gjithë nalt, e kjo ka për neve... Kjo për neve ka rëndësi që me na pa edhe në zonat Matfella dhe gjithka ku shikohet Radio Televizioni Kosovës. Samir, harova me ju pytë kush është shefi këtu? E? Të zira.
Sepse çdo zyre ka një shef. Po, edhe zyrja jone ka shefin I cili gjithmonë flan. Flan. Po, I përgjumur, nuk shihet. Ja, nuk shihet edhe sa herë ndron krahun, zyrja son termet. Termetit vogël kështu. Kështu që mund të themi që kemi të bëjmë me një shef shumë të madh. Shef I madh. Po kryesorja sekretareshën e paska aty. Sekretaresha po, edhe detyrat gjithmonë na I bjen. Me letër, kështu që kur na vin detyrat na gjithmonë pyesin më çu shefi. Mirë, po shefin e kemi në gjumë ende. Shefin në gjumë. Si ari. Gjatë stinës së dimrit. Kemi mbebi çka pa thënë? Jo, veç me u boftes shikuzve me për cilë dhe uroj që të familiarizohen sa ma shpet, edhe që të zyria dhe shikuz të keni jetë gjatë për bashkë. Kam edhe një pytje, pse kemi kalu terminin, po për juve gjithmonë dyert janë të hapura dhe te I kalohen kufit kohor për artin. Prisni ta te I kaloni kafenen tonë suksesin e pa diskutushëm të kafenes? Pa, pe krym me qëtë ma herë. Po, unë po besoj që, më falë, ju dhëtë më falë. Unë po besoj që se cilën punë që ne e nisim për të kryer një punë me sukses, edhe një punë, të bëjmë një punë të mirë. Nuk e kemi nisur këtë projekt atë I kalojmë kafenim. E kemi nisur të kemi një produkt të mirë. Do me thonë, nuk e dim sa do tjetë kjo jetë gjatësi. Kafeneja ka qenë një projekt jashtë zakonisht I sukseshëm, po shpresojmë ta kemi një projekt të mirë me cilin njerëz mund të kënaqen çdo ditë. Kjo pyetja juaj është shumë pyetje me vend edhe qëllume, po është njëjtë si më ia bë dikujt pyetjen cilin fëmijë don më shumë, të madhin atë voglin, a din. Është Qosja, domethënë kafeneja kemi qenë na, zyrja jemi përsëri na, mas disa vjetë besoj edhe inshallah edhe diçka tjetër e kështu me radhë, para se me qenë kafeneja, s'kemi pas diçka kaq të madhe, po kemi qenë personazhe tjera aty këtu, kështu që... Ju bëra me qëllim pyetjen, sepse njerëzit në rrugë, më ka rastis me ndëgju, oh, po nisë në RTK, diçka, kush, Naimi edhe Oki, pra ndaj, sepse ashtu ju njojnë publiku. Unë ju dëshiroj shumë sukses dhe nuk dëshiroj fare në këtë sukses. Faleminderit që keni qenë me mua në studio. Faleminderit shumë. Të ndëruar të shikues, ka qenë Fatmir Spahiu dhe Donat Qosja, të dy aktor të mrekullushëm e brillant, me ekipin e të cilve, një gamë gjërë. Aktorësh nisë sot në Radio Televizionin Publik të Kosovës, RTK1, me njëherë pas edicionit të lajmeve, seriali I ri Zyrja për gjithçka. Ecim tutje me zhvillimet e fundit të sportit, Bayern mbetet lider në Bundesligë derisa Eindhoven mposhtet në ligën holandeze, në Berlin. Kthehet rekordi botëror në maraton.